Alo, zoti Idrisi, mbrëma dhe faleminderit që erdhët në emision. Atëherë do doj të ftuar dhe. Faleminderit. Do doja një koment nga ju për vizitën e Ramës. Me sa pash tek një intervistë që dhat pak minuta më parë tek ABC-ja, ju ishit i kënaqur, ndërkohë që kryeministri paralizoi dëbimin e emigrantëve shqiptar me çamët, por nga ana tjetër ju kujtoi se tha se Shqipëria nuk ka asnjë pretendim tjetër përveç respektit reciprok. Nuk e përmendi çështjen e pronave çame, ndërkohë që nuk harroi të përmendte ligjin e luftës. Ose s'më ke dëgjuar mirë, ose ta kam përcjellë. Kam dëgjuar vetëm një pjesë atëherë, një lajm. Tani kemi rastin që t'ja u them në mënyrë të drejtë për drejtë. Okej, okay, në rregull. Po atë gjë që kam thënë atje. Sigurisht që çdo takim i Ramës në Athinë, akoma më shumë në Athinë, dhe verbi që ai përdori, padyshim që do ketë një diskutim shumë të madh. Në qoftë se do shohim nga pikpamja e takimit me emigrantët se çka ka bërë Rama apo gjithë qeveritë shqiptare për emigrantët, sigurisht që jo vetëm politika shqiptare, po edhe gjithë shqiptarët janë i kanë një borxh shumë të madh emigracionit, sepse ata në kushte kur të pambështetur nga shteti shqiptar kanë kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme në këto 33 vjet në ekonominë shqiptare dhe sot aty po flitej që ngrejnë një qendër kulturore. Ndërkohë që edhe me zotin Berisha dhe me zotin Rama, unë kam shtyrë shumë që në vendet të cilët kanë emigracion të zhvilluar është domosdoshme një ministri për diasporën dhe që ti adresohet pikërisht gjithë problematikave që ata kanë atje me dokumentacionet, të ruajnë gjuhën, kulturën, edhe apo çështjen e votimit të emigrantëve, të cilin nuk u përmend. Mendoni që e ka seriozisht kryeministri çështjen me emigrantët kur kishte një ministri për diasporën e mbylli, kur ka 11 vjet që i premton votën e emigrantëve diasporës dhe akoma nuk ja ka dhënë, ju duket serioze? Sapo e thash, jo vetëm kjo qeveri që ka 10 vjet, po edhe të gjithë ato të më përparshmet, edhe gjithë ne jemi shumë përzhli emigracionit, jo thjesht për ta thënë për retorik, janë pjesa më e mirë e shqiptarëve, pjesa më vitale, janë rreth 35% e popullsisë, madje po shtohen në mënyrë eksponenciale në vitet e fundit, dhe sigurisht që të shkosh tek ata dhe të thuash vetëm për qendrën ekonomike, për gjëra të tilla, sigurisht që është e pamjaftueshme, por nga krau tjetër Rama deshte të regonte që Shqipëria e sotshme nuk është më ajo Shqipëria e djeshme dhe parësisht nga pozita e opozitës apo të pozitës, unë kam qenë gjithmonë mendimi që kur bëhet fjalë për interesin kombëtar e përkthyer në politikë të jashtme, ne të gjithë shqiptarët, forcat politike, duhet të jemi të gjithë në mënyrë, duhet të jemi bashkë. Pra, të përcaktojmë me Greqinë që kush është interesi jon kombëtar, është e thënë e stërthënë, e cila duhet të fillojë nga heqja e ligjit të luftës, nga çështja e shqiptarëve çamërisë, çështjet e pensioneve dhe çështjet e tjera. Dhe unë e dëgjova artikulimin e zotit Rama për ligjin e luftës, kishte një gjë të re, sepse ai përmendi që është në fuqi dhe gjendja e luftës. Pra deri sot na është thënë që është thjesht për çështje pronësore, por tha një vërtetë për një vërtetë që edhe gjendja e luftës është në fuqi për të reperkusionet që vijnë nga 36-26 e fraksion 1 për çështjet pronësore. Edhe për çështjen çame që më lejoni të shtoj diçka, ajo që unë dua të kuptoj sot nga Rama është që kemi të bëjmë me rastin që një herë 10 vjet apo sa herë që duam dhe këtë kanë bërë gjithë qeveritë shqiptare, ne e përmendim ligjin e luftës, ne e përmendim çështjen çame apo dëshiroj shumë të shpresoj dhe po flas për kryeministrin e vendit tim, jo për emër të përveçëm, që ky të jetë një moment kthese edhe për politikën shqiptare, për të kuptuar që ato që janë interesat kombëtare të Shqipërisë me Greqinë, duhet të jemi në verbin e të gjithë të politikës shqiptare dhe më shumë se sa kaq. A do e bëj Rama këtë si kryeministër, këtë nuk di ta them, dhe padyshim që do mundoj që ta shtyjmë që ti them që shikon, nuk ta përmendesh ligjin e luftës sa herë që ti do. Për artikulimin për çështjen çame, unë sapo e kam thënë aty ku ju kemi djeg pjesërisht. Rama foli në një kontekst të gjës, duke thënë që si që shpërngurën ju nga fshesa, pa dyshim që
janë shpëngullur dhe me dhunë dhe parasë ta nga Greqia e Veriut. Në qofë se me këtë, pa dyshim që unë me këtë verbë nuk janë dakord, po le të themi që nga Shqipëria e Veriut janë shpëngullur përveç Shqiptarë të Qamërisë dhe zona e Konicës e Fomorinës e tjerë. Por, ajo që unë thash dhe përsërisë këtu sot, du të kujtoj Zotit Rama dhe kujdo, që ka një ligj të Parlamentit Shqipërisë të vitit 1994, i cili e njeh 27 qershorin si ditën e genocidit mbi shqiptarët e Çamrisë. Pra ka një ligj që ne nuk na lejon që çështjen Çame ta quajmë me term tjetër, apo ka një rezolutë të Parlamentit të Shqipërisë, i cili është rezoluta mbi shqiptarët e Çamrisë, i cili fillon nga ligji i luftës. Pra ka shumë gjëra për të thënë, edhe në këtë drejtim se si ne jemi sjell, por letë shpresojmë, unë dua të jem shpres plot, jo thjesht nga Zoti Rama, për nga gjithë politika shqiptare, që kur vje puna për heqen e ligjit luftës, se për qa po flasëm ne me Greqinë, në qofë sepse ligjit luftës është me fuqit plot, apo që për çështjen Çame, njëri e thot tjetër, pas ta kujtohen si mas interesit tyre, dhe ndërkohë, nuk mendoj që Shqipëria e vitit 1994-95, kur në takimin Mitsotakis, Meksi, apo në takimin Serreqi, Papuljas, randakor që të diskutojnë për çështjen e shqiptarëve Çamrisë, edhe për varrezat e partizanëve Çam në Greqi, edhe për çështjet të pronësore, gjë që nuk e kemi parë gjatë gjithë këtyre viteve. Po, Zoti Drizi, kam edhe një pyetje se duhet ta mbyllim se jemi para publicitetit. Retorika nacionaliste e kryeministrit në Athinë, por edhe ato që mediat greke i quajtën provokim, si do të ndikojnë në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë në të ardhmen? Kjo është një pyetje shumë e drejtë. Po të them atë që mendoj dhe kam menduar dhe e mendoj dhe tani. E nderuar, unë nuk mendoj që në të gjithë lëshimet që ne kemi bërë Greqisë në këto vite, pra të intimiduar, të kompleksuar, për të folur për çështjen Çame, për atë që është alfa e marrëdhënieve midis dy vendeve, që ka të bëjë me ekzistencën e ligjit luftës me fuqi të plotë, dhe këtë ja u them me garanci, ne deri më sot, për shkak që mos na mërzitet Greqia, sa herë që vjen puna për çështjen Çame, apo për ligjin e luftës, ne i kemi lejuar sot flitet për Vorjë e Pirin, flitet për homogjenët, janë bërë varrezat e ushtarëve grek, është bërë ligji për minoritetet, ku Shqipëria ka dalë me 9 minoritetet, apo kemi rastin e Belerit dhe shumë të tjere, që Greqia në anatemon madje dhe me veto, që po shkelen drejtet e njeriut me 3 emra dhe me 3 dënime, ndërkohë që ne jemi të kompleksuar për të folë për çështjen e shqiptarëve Çamrisë, apo heqjen e ligjit luftës, apo çështjet e pensioneve. Unë i qëndroj në mënyrë kategorike, jo thjesht nga kjo e Ramës, Rama është në test me ato që ka thënë, që marrëdhëniet e mira midis Shqipërisë dhe Greqisë do të bëhen atëherë kur ne, me dinjitet dhe me reciprocitet, të ulemi në tavolinë, të komunikojmë, të gjejmë kompromisin dhe të hapim të gjithë çështjet që Shqipëria ka interes me Greqinë, sepse deri më sot unë kam parë që Greqia ka vazhduar me të gjitha agjendën e vetë dhe Shqipëria ka marrë vetëm vulën apostile. Pra, besoj shumë që vetëm reciprociteti, trajtimi me dinjitet si të barabartë në tavolinë dhe hapja dhe jo fshehja e këtyre problemeve, ne do të na çojë në zgjidhjen e çështjeve të tilla, të cilat, siç po e them, edhe ta përfundoj, unë nuk kam parë që ne, me gjithë të lëshime që kemi bërë mbi Greqinë, ne të kemi marrëdhënie të mira me Greqinë. Sa herë që Greqia ka desh, ka krijuar kriza artificiale apo jo me Shqipërinë. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në lidhje të drejtë për drejtë me ne. Faleminderit, kënaqësi.